Hajdeni këtu. Hajde se jemi këtu, buzdetit jemi mirë. Hajde, ullu ja. Ku tulimi? Ha? Ku tulimi, jemi 4 veta. Apo që të jemi si për njëri tjetër. Që thuti? Po pse më të 4 në çadër dorim ne? Po këtërini. Ju të dyrini në rër. Vetëm unë edhe nusja e djalit dorim këtu. Rrim në. Hello? Ja. Shqiptarin ju më? Jemi shqiptarni, Dakor. Atere... Një çadër, 2 shazlone, 20 euro. Sa? 20 euro. Qyqja! 20 euro, hiqe njërë nga krevatët, hiqe, tiri me atë atje në rër, kurse unë me nusen këtu, hajde, i ka tjetë të thash, do paguajmë ne 20 euro, jo, nuk bet fjallë një, hajde nuse. Come on baby, sit down. Hajde ullu, nuse, hajde ullu. Come on. Of course, both. Hajde, me gjitha të kotelen tënde. Both? Ha? Both. Bëth, mojnë, bëth, ka both. Në bëth këtu. Mami. Ullu. Both është të dyja në një vend sot dorim ne. O pse, qa do bëth e saj? Do krevat më vete? Dorim bashk, pra... O të hangët, të hangët. Karni, do të huj në anës, ti do ullë, bëf për njëri tjetër. Që po mi, është turpi. Gjene, o, qënë, e dy krevate këtu. Po, dy krevate, po. Pagojmë 20 euro. Hajde, 20 euro të pagojmë. Ullu t'i gotë se babës të të ashtë reatë. Thanks. Je përshin këtu. Një gjë frikë. Po, Ireke. Baby. Na përshirin ti. What are you doing, honey? Don't worry. Babi është... Thot? Qa E po... ka marrë uria, e kuptova. Jo. E ka marrë uria të thash. Po jo. Lere atë muabe. Ka bërë mamaja për të ngrën, plot ka bërë. O fije, që e të bomi? Që e të bo? Po të hamë, se ka rënë djelire, pastaj do të zjemi. O hamsh, kom tuja hamsh. Se qa Jemi këti? të turpi për temë. O turpi, që po? Do ham burek, Një ka kota huj o turp për temë. Dhe nëmë, mu të lajke. Mos të frëfsh, inshallah, mos të frëfsh. Qidja bakut, ha? Panja, am. I'm not hungry. Qa thot? Nuk I hahet, thot. Lere, qa jem nga Pasi to tash? bythas, ja, ma e t'mu. Plasifrita. Und die Plasifrita. Und voll Stipp. Und die dua mir famindert. Shumë koqe. Shumë keq, thot, keq. Mashallah, pas ka Po të mamaja, het minutja. po të flasi amerikanqe, se do në adhje si fare me Shqipen. Turp. Një pas ka het me Shqipen, një mashallah, më pëlqeu shumë. Po, doni ju të hani. Kushe? Se? Ma mos të koqen e romit të Shqipen, hek për ama. Do të marri uria dhe qa do hash pastaj, na. Ka mundësi ta bëjmë pak pagesën ju lutem edhe po të doni ndonjë gjë për të pirë mund të porosisni. Baby, would you like to drink some? One Pepsi, please. Pepsi. Ma, Urdhro, qa do pish to djali? një birë me shishe mua. Birë me shishe. O ti ba, I birë, që aty, i birë. do me thënë 3 bira dhe një Pepsi. Okej. Jo, Pepsi kam vetëm. O fiqe. Ka ke, Hiqe mi atë gërret, se nuk je ndasë me të shplash të mortë e këta. kam vat. Hiqe për tona. Do të pishi Hiqe. ti moj. No. Do në nonë. Jo, thot, nuk e ka qef. Atë e mori kështu të vogël të ftohtë, kam... Po mirë, nuk e do më plasi. Bertha. Ka tha? Bertha. Losta, Ka banale, Losta. ka banale që qënë ka. Hajde më ndimo të gjishem pak. Hajde, se do në zijem. Hajde, qosh aplamak. Lëvis.
E fike, O do hani keni këtë këtu. Ha, që të vendosni këto burekët. dhe habi se dam kokrën e njamit të të Hajde më ndihmo tani të thash, më ndihmo të gjishem. Ja, mo. Ma e këtë hapur sa të gjishem pak unë. Ma e hapur. Po ku të gjvishe shtu, mi, ku të gjvishe shtu? Po këtu ku do gjishem? Po hik mi e ke me apa ku gjvishe gjithë dënjoja mi. Po hik mi po të tërë si. I ke këthy me njerën gocës huj me O, të hik të për si. s'ka par byth kjo. O, Mami, Po e ke qitë si gërë topi me të shpërlat të mund të pusho të tash, pusho. Se kur isha në mosh, më thosh që sa dilja në det, o, sa e bukur, që diteshin të gjithë, kurse tani ke por bytha jote. Me pas. Kur dite që vëtet. Kur dite nusja e lomit. O, Kur dite kadeti. o, Si thoshin, lomë si t'jë lomë. Po, Që nusi ke. e bukur ishte dhe ajo. Dite nusja me nxarit. O, Lomë si t'jë me nxarit që nusi ke. edhe ajo e bukur ishte. Pa, ku dilë që ti Ha, vishin njëzit në resht ma fike. a isha e bukur shumë. Vishin e mjefshin dorën. Masë mërzitët donës. A që me mami, më ne të keqenit të tak. mami, Ka një ma kejtë thoshin. mami. Ja, Ha, më qa ke. E po mja se latë nam tani, se kupton Shqipa jo. O, na plasi. Bertha. What is kurva? Dalgët, Që thot, që thot? Qa është kjo që i ke mësua, qa është kjo kurva që tha kjo? Ja dalgët e detit. Dalgët. Dalgët e detit, da, Betha. Unë pëlqej shumë plash këtu. Virger Place. Tu, në qeret, le. noqe. Tu që ti bëj asaronës, unë se nuk shkej ka gjallë këtu, për shumë që bëj. Atëre, një Birën birë e për mua. zonjën. Faleminderit. E pësi zonjusha. Okay. Papi, Ti ke, Ha, ja smorte, ke të boni. ha, Ke të bo. do nëzije, budala. Nuk merr vesh të besh bronzato. Do gjetë u lonë kokrën e njomit për Ja të luet e nute. ka krema jo, ka krem, qa bire bën? Po të bëhet bronzato, bëhet çokolat. Bëhet Çokolat, çokolat me A ti ke, ka krema jo, mami. Bira ka dal nga moda, ishën të 82-shi. O, bythe madhe kjo, e? Nuk duron kjo, i do të shtrejta. Mirë të lyej burrin tim unë pa. një gjoktu. Një gjoktu. Se për zotin për të thëmë. Mo shikon na poshtë, ha? Ha, Për zotin për të thëmë. ha. Të bëj ato që s'ta ka bo ka kaq vjetë. Merë vete ja. Ashtu ke pjerdhur me koti. Pierre? Ha? Unë di Pierre. Suarnik. Unë di pjerdhë, the. Për të qfryhesh. U qfrysh të ta jare. Ato i kem mësuar. Unë pëlqej shumë kaluar këtu honeymoon. E hëngë që një shturin. Me mami. Ha? Hani Të më thot mua jo, honeymoon? Po jo me ma. Honeymoon është mua i mjalti. Po qa mut mua i mjalti? E muj mjalti me, që muj? Muj mjalti me tome? Ama ha mjaltin ti. Mirëmbrëma, unë jam Tan Brahimi, ky është Benzi, papagalli im. Ja kam vu... Faleminderit. Ja kam vu emrin Benz, se kam shit benzin për me e ble. Ja se kisha në i benz shtrajde, a keni parasysh golfin dysh? E bravo, unë kisha benz dysh. Dysh e tresh.
Dysh e tresh, një atë që kisha e shita për me blej papagallin. Bile natë mu bo vojza e smur, qate vojza në 3 natë, nuk kisha makinë me qunë spital. A babi, a babi, a babi, a babi. I thash flemër bab, se për ne qënë papagallin prej gjumit. U pata fiksu me blej këtë papagallin sa poshtë në internet të full. Thash këtë o do të blej o s'ka. Hina të kërkune për Facebook. Gjeta njenin që i shit të shumë lirë, i shit të këto papagajt me çmim qenit. Ishte prej Afriket e i burri, pra ne i shit të lirë, se këj papagall afrikan është, a ne i ka sa dush. E u futa direkt në pazar me te. I thash fill, apo ma ndron me i risk book. A i më tha falem njerës shumë, po ku shkaj menja, e që më zgjodhe mu, e të bof shnete. I thash, pa t'ja shtaj edhe pak voj ullinit, apo mi bën qift. O, ti falem njerës shumë e soj mira voj ullinit e anej këneje, po t'i bi, tha unë, urgentisht, tha. Vesh para se me t'i pru, dhe t'i bëj një 2-3 pyetje, tha, me kuptu si e ti si person, a je i dhunshëm, a gjo, se këto papagaj, tha, janë shumë inteligent, stresohen shumë shpejt, tha. O, i thash sa mirë ma kujtove, se i tash deshta me t'pyt. E, si gatuhen këto papagajt? Aty u tremaj, mbani blok, dhe të këton të keken maturitun se në këta shqiptar. Vazhdova me kërku, mu kujtu që në Australi ka papagaj shumë. E kam një shok në Australi, unë është martua janaj. Thashëm, kyko gjithë nuse, s'pa ma gjenë mu i papagall. Edhe i shkruva direkt, i thashëm, duhet një papagall si ky. Po mërë më tha, ta zbi unë tha në sekunda. O tanë tha, din sa vujmë në kënej prej papagajve, i kena vu tha pëgjereve rjetë, mos me na hi papagajt mërë në shpi. Ty të bafë shnet, i thash, hisë rjetën sonde për mu, e ma bjerë. Po mërë më tha, flej e menën. E fjeta unë, prej 2 javë, prej 2 javë, prej 3 javë, s'ka. Mas një 2 mujsh, më kishte shkru, o tanë ta gjeta papagallin, në thëmë. Ty të bafë shnet, i thash, pa sa mirë mërë. Po mërë tha, gjeta tha kishte në dyqen sa dush, tha. $4.000 bën papagalli, $800 transporti. Po super këtë, i thash, ma nis një transport. Po i kisha unë $4.000 me blej papagall. Mirë po smerte gjumi natën, gishte bua papagalli si dashnija par. Tu menu, mu kujtune në vët. Si i thujnë shkollë, veza. Se ne i thujnë vë. Po që mi i thonë veza 4 shkronja, e 100 lek kokra i bën. Mos. Thashën, po blej vë, thash, pa ja ve puls, edhe e qilë pula. I përësi dhe i mura 5 kokra vë, ata nuk është se qilin tona, po të pakte në 6 copë me qilë janë bëllë. Edhe, nuk isha ku mi vuën vëtë, se s'kishte ra pula kluk, halo, si thoni ju kloqk, kur bjen me dzej vëtë. A thashën, dhe i që të bina ja kluk, unë veç mi qilë në sjetull, si mi qilë. Pa i lonë frigorifer. Thash, pa i lonë frigorifer, dhe i që të binë pula kluk. I reshtova aty në derë të frigoriferit, mas i javet, qohëm me dollë në punë, shof në tavolin, vezë dzime. Me ju thonë drejten më qunën flok të kuj. I thamë nusës, po kuj mori, i thamë ta vetëme, që i ke zi aty. Po i tu mërë tha për balë, kuj marrim gjithmonë. Po falë me i thash se më treme, më thash se ke zi ata në frigorifer. Jo mërë tha ta marru në ndje. O zëti i malë, me tonë këtë fatë që kam unë, mua gjyna mas me ma pavu erme në fatë bardhë. Mu ka vëja zi me moshtrajnë se pule apjekun. Si për fëndim, mu kujtu, i shkruva në Facebook, është një adres Maraku s'ka qmim. Është Marakli i shpend që zëtë që kështu. E i shkruva unë i thash, më duhet një papagall si këmër. Po mërë tha ta bi unë, tha. Po i thash, ishtu janë të më thonë tonë, ma bjena, po mërë tha që keti, fleje menën. Mas i orët më shkrunej, ta gjeta thët papagallin, i 1.200 euro bën. U mërzita mua fort se mas me ma pa gjithë. S'kisha lek me blej unë i 1.200 euro. E mojta pak me shpresë, sa mas me i thonë fill jo, e lash një 4-5 orë, mas 5 orë hina në Facebook me i thonë lena atë mua betë, se s'kam lek. Kur sa hapi Facebookun, mesazhi i parë, më kishte shkru një kojshi, apo më shet makinën i 1.500 euro.
I thash, 1.500 euro për 1.500 vjetë s'ta jap, i thash, veç 1.200 dash. Je 1.500, je 1.200, je 1.500, mu vunë shpinë, ma mori me zërt 1.500 euro. Atëherë, 1.200 euro bleva papagallin, 300 euro si më te prunen, bleva i telefon me i bua video papagallit. Po, a më se u lotë, më. E, të shti, a dori me ju të regu pëse e kam blejo në këtë, qa banë këtë, shti, se këj kështu si plum duket. Këj ka fiksim ta që bukt me fara, këta me susam, marën kret për ta. Të shte me i bajt da pyti unë t'jel e flet këj. Si banë qeni? Bravo. Pa pak më fort, se s'ke mikrofon. Si banë minca? Bravo. Si banë dera? Bravo. Si banë hashashi? Bravo. Puthe? Puthe? Bravo. Ta shë meritan, halal të bëftë zodi. Faleminderit, natën e mirë. Franza, Mimrama, love you so much more, love you so much more. Atëherë, fillim pa humbur kohën e shkuar. Po mas pari disha të bëj një falenderim. Je për Jean, për thesat javën e kalume me qenë se fillum, ishte emisioni ma i ndjekur në kretë botën, e në kjo falë su postitut madhë si më keni dhënë. Faleminderit nga zemra, ju faleminderit nga zemra, Franca, faleminderit si eksitoni. Eksistoni. A dresh të la treme. Faleminderit ashtu e thash, faleminderit si eksitoni. Nejse. Atëherë, pa humër kohën e shkuar. Jalla, kush dhe jetë se tiftum këtë penel? Jalla, kush dhe na menderoset në të mendere? Substancë. Ai është një i dashurum, që dashuria është që intriga. Intriga të mashtrimi. Mashtrimi prap të intriga. Intriga prap të mashtrimi. E nalt e poshtë, e tarmaj të poshtë, e kne ane, e sa ane kne njërë sa qasi shperti e në erdi këtu ke nishat me thefen. Faleminderit. Je për zhopë, nishi o para treshit. Mirë atëherë, le të zbulojmë se shka ka ndodhë me këtë person, jalla? Atëherë, pa humbur kohën e shkuar, ftojmë në studio Vasilin! Se na gjete, Vasil, mirë se na gjete. Mirë se ju erdha, Manjola, mirë se ju erdha. Thefer dresh, më nga tra. Përshëndrot, Pa që jam pak i që orientuar, se... halli që kam dhe ju e dini, unë ka isha një ish grua, që në fakt e doja shumë. Po, vërtet. Ajo më martua me mua ka stile për t'i bërë foto. Ashtu, a? Pa lash gërësh e bi. Aha, për shëndodhi, pastaj shëndodhi shperni. Po, ndodhi ajo që unë sa u bëra fotograf, ajo m'la. Se unë në të vërtet profesionin tim, unë e kam gomist. A, komist jete, a? Po, jo, gomist. A, gomist, aha. A bëshim goma jalla? Bëj. Lëviz me gome vete, se kam shu për reklam, ta është ta marrin televizor, që ta marrin vere gjithë. Për ne, Po, jam në halë të madhë, Kupte, për normale, se dhe hika jo, se je për zhopë, gruja o si puna lëpirëses. Për se lëpire ti, ta lëpirin të tjerët. Se këtë nuk ka thonë në i gjati. Lëpirë sa ka, po s'ka profesionista. Po, ajo që unë doja të toja se një ditë bukur, kjo ishtë gruaja ime. Po prandaj erdha dhe kjo emisioni juaj më i famshëm, po.
Më morin telefon e tha, duhet pajtohem me ty, tha, unë dua të rri me ty, unë dua të kaloj jetën me ty. Edhe kërkon... Shasha, what the talk are you talking about? Yes. Edhe unë të shqipre një dark, një mbrëmje u pregatita, ajo të nesme shpalli fejese me një tjetër. Nese, atëherë ju pretendoni se jeni buri kësaj, ja? Po. Je përgjo se të kemi një të fëtum shetër, që ai pretendon se është vetë buri i ish nuse së Vasilit. Atëherë pa humbur kohën e shkuar, ftoj në studio Bilbili! Mirë se na gjete zoti Bilbil, akomodohuni. Më falë, si ta thonë emrin shkurte? Aristid. Po Bili bre ma thonë Bili. Si që është vetë. Mjatë. Me të shemes na bëni, se nuk du reprizat na bëni këtu në emisionin tim. Je përgjo, për ki është një emision negativ. Jo, është. është investigativ. Negativ dhe më është ashtu? Nese. Po atëherë zoti Bili thatë. Bili. Kush është problemi juj? Tashi unë ti zoti Blendi nuk e kuptoj se më ke ftuar mua këtu, ja? Pether Dresh. Dakor, të veti tete. Blendi non stande, ha? Dakor, më falë. Dëgjoj ti thete, unë nuk e kuptoj se më ke ftuar ti mua këtu, ja? Kur ajo e fejuara ime, edhe pse jemi ndarë, ajo më do vetëm mua, be këtë se doj, ajo më do vetëm mua. Se nuk është ashtu, se ajo në telefon mori mu, pavarësisht se shpalli fejesën Jo, be plata, ajo më do mua, ajo më do mu. Po të më dëgjoshë mua, ajo më ka shkruar dhe mesazhe edhe në Instagram. Po më mori në telefon, më tha pregatit darkën. Po jo, be vlla, ajo mua gjithë. Mor ti, unë isha duke bo gomën aty, kur mori në telefon, lash gomën, shkova pregatita darkën. Shetësi! Dresha! Ku marrë dreshi, marrë burra pa bif. Nese, këtë punë dhe vje vetë të zgjidhe ajo. Zonja Dafina. Ftoj në studio Zonja Dafina! Welcome, zonja Dafina. Atëherë, zonja Dafina, është kënaqësi që ju kemi këtu kenishat. Edhe unë jam shumë e lumtur, zonja Ishat, si ish që jam këtu tek Ishat. Faleminderit, zonja Dafina, një pyetje kam unë, si më ka bë shumë karioze për këto ditë që jam sot ftum këtë panel. Pyetja ime është kjo. Kush jalla dashuria juj e vet piktin e dive? Unë! Ajo e di shumë që Moj zonja Ishat, seriozisht... Thefe! Më falë, po kam pak emocione. Moj zonja Thefe, po seriozisht e keti nuk I shikon ti këta si janë njëri më lyfë se tjetri? Jo. Kam merë mendja aty që unë mund të merre me njëri nga këta të dy? Në fakt, unë kam vendosur që të bëj karrierë dhe tani jam lidhur me një biznesmen. Po biznesmeni jam dhe unë, frikoma! Po qa biznesmeni e ti, more, biznesmeni e ti, tani duhet iki ti, zonja Thefe, se po mpresin. Përselim zonjën Dafina! Atëherë, prasit e pat në ju të dashur teleshikues dhe followersa, pam një zonjë në karrierë, e cila I ngjit ka 3-4 shkallë të karrierës për njerë. Na ishte zonja Dafina, një duar trokitje. Rrethatja, pra thuma me këto budellat tu. Nese. Atëherë, pa humbur kohën e shkuar, ki ishte programi im për sot kenishat. Faleminderit Franca, faleminderit. Love you so much more. Love you, natën e mirë. Po, zoti Blendi, po ne. Ju të di, ju bëj thirrje t'i fet një krajnë një qetrit.
Natën e mirë! Jam Anita Marku dhe jetoj prej 30 vitesh në Firenze. 4 vjet më parë, nga një eksperiencë imja personale, pata fatin të njoh ekipin tim italian, të cilët më zgjidhën një problem shumë të rëndë shëndetësor të lidhur me intolerancat ushqimore në ADN. E solla këtë shërbim në adheun tim, që çdo ditë gjithë secili nga ne, kur zgjohet i thot vetes, nuk jam ndjer asnjëherë më mirë se sot. Ta ndjej veten të fortë, të bukur, të dashurohet me veten dhe plot energji për të përballuar ditën. Shërbimi dhe testi ynë Nutri Epigenetik, me rezultatet, profesionalitetin dhe përkushtimin e ekipit ton, ka në zemër njerëzit, sepse një defekt i shpirtit nuk mund të rregullohet. Një defekt i trupit, në qoftë se rregullohet, zbukuron shpirtin dhe të bën të ndjehesh më mirë.